Kur Allahu e ka ndalu me kamate, çka ka thonë? Fa'adhanu bi harbin min Allah. Dine se ata që nuk hjekin dorë nga kamata, janë fut në luftë me Muhammedin, jo me Allahun xhelle xhelaluhu. E keni problem me Zotin xhelle xhelaluhu. Andaj çdo refuzues, çdo kundërshtues do të kuptu se ka problem me Zotin. Ai pastaj të kam bërë qysh ja bën çamë kësaj pune. Se po vini kur ka shpreh se ka problem me Muhammedin alejhi selam, ka problem me Ebu Bekrin, ka problem me dijetarët e kështu me radhë. Gjithmonë, gjithmonë relaksohet situata. Me njeri jam unë. Jo, jo, me Allahun ki problem. Me Allahun ki problem. Ata edhe çështja e dijetarëve. Kur njerëzit kontestojnë për shembull mendimet e dijetarëve, refuzojnë çështjet kundërshtimet e dijetarëve. Apo në emër të se janë njerëz, jo nuk janë njerëz të rëndomtë ata. Ata nuk po flasin nga perspektiva e të qenit njeri. Ata po flasin nga burimet e shpalljes. Ai refuzimi i qëllimeve të dijetarëve pa arsye të fut problem me Allahun, jo me dijetarin. Për shembull të vëllezër, një njeri që e refuzon një hukm vendim sheriatik. Për shembull, çështje të caktuar, me abdes, namaz, çka do qoftë njeri të refuzon. Këtë gjykimit a ka më me pas problem me Ebu Hanifen, Imam Shafiu, tjerë të mëdha, ka mos me ta problem, a me Allahun xhelle ka mos Me Allahun të e bërë. Madje as me pejgamberin s'ka mos problem. S'ka me dalë pejgamberi se me thonë jam, o Zot jam, unë i kom më kështu këtë ka kështu. S'ka kështu të më thënë. Direkt me Allahun shani. E çështja serioze, mentalitetin perspektivit të çështjeve, për të relaksuar refuzimin dhe lehtësuar refuzimin, është mentaliteti përgënjeshtruese që kam ju kushto. Andaj ne nuk duhet me përjetësu këtë mentalitet. Në të kundërt për shembull, se ti si besimtar, Flet me dikë, ja argumentin, ja sqaron çështjet. Ka mundësi ai të fyjë, të refuzon do diçka, ose merr personale. Çdo njeri e merr personale dhe pastaj e harron të vërtetën që kemi tash me prezantu. Kthehet në çështje personale e duke kalu personale e humb mbështetjen nga Allahu tebareke ve teala. Ti je thjesht një kumtues, një përcjellës i shpalljes, me atë që din, ke mësuar dhe ke në përgjegjësi për të. Çdo problem në këtë rrugë, le Allahut tebareke ve teala që Allahu shpërblen për çdo ngarkesë dhe pengesë e shqetësim, ndërsa mos u lejo që të personalizohet. Por njerëzit ta kuptojnë se po i thërret tek Allahu tebareke ve teala dhe refuzimi është komplikimi i situatës me Zotin.